Leximi on gjelit shejt si pas gjonit. Në të ko, shumë prinë zënësve të ti, kur i dëgjuan këto fjalë, thanë, i pa kuptueshëm është ky mesim, kush mund të dëgjoj? Kur Jezus i hetoj se nëzënësit e ti, po në një katin, lidhër me këtë mesim, u thanë, apo ju shkandolon kjo gjë? E po të shinit birë në njëri o duke o ngritur atje ku ishte me parë? Shpirti është ai që jep jetën, korpi nuk vlen asgjë. Fjalet që unë ju thash, janë shpirt dhe janë jetë. Por janë disa ndër ju që nuk besojnë, sepse Jezusi e dinte qysh në fillim, cilët ishin ata që nuk besonin dhe cili është ai që do të trajtonte. Dhe shtoi, prandaj edhe ju thash se askush s'mund të vijë tek une, po qëse nuk i udhëruan nga ati. Qysh atë herë shumë prej nxënësve të tij u shmangën dhe nuk shkuan më me të. Atë herë Jezusi i pyeti edhe të 12-et, a mos doni të shkoni ndoshta edhe ju? Simon Pietri i përgjigji, te kush të shkojmë, Zoteri? Ti ke fjalët e jetës së pasosur, ne besojmë dhe dim se ti je shejti i hyjit. Fjala e Zotit.